Ndryshime të mëdha ndodhin në trupin e një nënë të re. Disa i pranojnë letësisht këto ndryshime, ndërsa ka edhe nga ato gra që duan shumë kohë për të përshtatur me trupin e ri. Gjithsesi, ka edhe nga ato nëna që nuk dinkon fare. Kjo është Adelina Tahiri. Disa gjera nuk bën nga një moment në tjetrin, ka nevoj për kohën e tyre. Adelina Tahiri gjithashtu ka nevoj për kohë të lirë të relaksohet. Kështu bëhet gati për të dalë. Subscribe kanalin Shqipfy që të sillet rejat e fundit nga showbizi vendor. Adelina Tahiri vazhdon rutinën e përditshme, duke dalë sigurisht, sepse një nën e re nuk duhet të dëgjoj askënd përveç që të shijoj jetën në maksimum. Ajo së fundmi ka publikuar disa foto ku ka treguar se është bërë gati me dalë. E veshur krejt zi, Adelina po duket joshse në këto imazhe. A do t'i pëlqej burrit të saj kjo veshje?